Në 31 gusht rifillon punimet parlamenti. Në seancën e parë plenare do të diskutohet për gjendjen e rënë të shpërngulur nga Kosova. Për të njohur me situatën në veri do të dërgohet këtë ditë një komision parlamentar, ndërkohë në lidhje me masat që do të marrë qeveria për përballimin e situatës, do të raportojë në interpelancë zëvendës kryeministri dhe ministri i pushtetit lokal, Bashkim Fino. Për sa i përket procesit kushtetues, kryesia e parlamentit vendosi që në datat 22 shtator deri më 22 tetor, drafti i projektit kushtetutës do të diskutohet në komisionet parlamentare. Ndërkohë pas 22 tetorit, parlamenti do të diskutojë nen për nen draftin e projektit kushtetutës për ta paraqitur atë në muajin nëntor në referendumin popullor.